jur. Mbi 1 miliard e 400 milion euro për atë, për plakat e rilindjes së vjedhjes, rilindjes urbane. Ai është shpenzimi më i madh që mund t'jetë bërë në njëherë. Dhe është bërë absolutisht me një kosto të pakten minimumi 4 herë më të lartë se sa realja. Pra, nga një anë janë shmangur, ti mund vish këtu në Tiranë, të dalish në lagjet Tiranës, dhe ti gjën rrugë, me shkrujti njëherë një mbështetësi yni. Më thotë, shiko, thotë, si e latë këte rrugë ju në një qytetë spoj, periferisë. Keq e lami, thashu. Por ama, i shpjegova, që brenda qyteteve janë mijëra kilometra rrugë për të asfaltuar, për të sistemuar. Dhe ne në faktu përqendruam shumë. Po përse janë mira, ju themun ju, dhe ato ne, ata do japim përgjigjen e atyre. Aty ku banojnë qytetarët tanë, banorët, ata do ndjehen në infrastrukturë në kushtet barabarta. Ky do jetë synimi ynë. Dhe për këtë angazhohi ju, për këtë angazhohet qeveria Partisë Demokratike nesër në pushtet. Kjo është një moto e drejtë. Shumë e drejtë. Ju e shifni se cila është plaga e madhe e Shqipërisë sot. Një plagë të mërshme, largimi masiv i rinisë. Kjo është e vërteta. Ne po mbetemi absolutisht me të ardhme fiktive se po t'i kurinia në të gjitha aspektet të ka ikur e ardhmja. Të ka ikur e ardhmja. Ndaj dhe në programin tuaj, të cilin ju filloni të hartoni pas një pune intensive në çdo skaj, me çdo komunitet të territorit bashkisë tuaj, do të vinin në epiqendër të rit interesat, shkollimin, potencialet, shpalost e potencialeve të tyre. Pra, shqiptarët presin nga ju dhe Partia Demokratike pret nga ju që ju bashkit tona të shnorin në bashkit e rinisë. Unë dhe njëherë ju uroj suksese. Ju, së bashku me drejtues të Partisë Demokratike, do punoni tani për këshillat. Përpiquni të përfshijni në këshillat tona përfaqësuesit më të shquar, më e mërmirë dhe më të aftë të komuniteteve. Përpiquni që në parlamentin e bashkisë tuaj të ndjehen të përfaqësuar të gjitha komunitetet dhe të gjitha zonat në shkallën, në mënyrën
më të mirë të mundshme. Unë më shumë uftova të uroj për garen dhe uftoj që po me kaq angazhim dhe seriozitet të nisti punën për programin për secilin bashki të nisti punën për ndërtimin e fushatës elektorale të fitores në bashkitë tuaja. Faleminderit shumë.